Avokatja Enida Bozheku thot se përfshirja e profesionit e avokatve në skemen e tatim fitimit do të përkthehet në rritjet e menjershme të kostove për këtë shërbim për qytetarët dhe bizneset. Në një intervistë ekskluzive në televizionin Scan, Bozheku parashikon që bashkë me kostot e rritura për reduktimit të gjykatave, avokatët të shtojnë me 40% çmimet e përfaqësimit ligjor. Padyshim që do reflektohet në masën që do ta vendosë qeveria. 13%, 15% ju ta shkarkoni të gjithën. Po patjetër. Pse? Sepse atë kosto e paguajmë dhe ne, e paguan dhe qytetari, po tani kjo është pra pamundësia për të aksesuar në sistemin e drejtësi, sepse qytetari që do të ketë kosto të rritura, por që unë nuk ja rris, ne nuk ja rrisim se duam, ne ja rrisim se po ma rrit dhe mua, unë nuk mund ja ish bukës fëmive për të të bërë ndër ty. Nuk ka dhe logik pastaj. Për te i kësaj, në fund, kur vjen puna, avokati, bazë, vetëm atë ka, ma të ushet. Dhe avokati e vuan njësoj si qytetarës, gjë qytetarë tjetër, edhe pasojat e tjera të rritjeve inflacionit të tjetë, të tjera veprimeve, dhe si pasoj e kësaj, do të rritet në mënyrë proporcionale me inflacion, pra sa e kam nivele inflacionit të maqëm, dhe me rritjen e taksës, që do të thotë afërsisht, nëse unë do të bëja një llogaritje kështu minimaliste, do të kishim diku një rritje ke 40% të kostove të avokatisë. A 40%, do të thonë nëse merrni 10.000 lekë sot për një çështë 100.000 lekë, 1 milion lekë dhjetra, do merrni 1 milion e 400.000. Jo, kjo s'është rritje pastaj. Jo, është sepse duke u nisur dhe me inflacionin. Kjo është rritje drastike. Duhet të jetë drastike sepse duke llogaritur dhe hartën e re, po themi gjysore, ecë jaket. Do t'jetë 20%. Bozheku thotë se mbyllja e numrit të konsiderueshëm gjykatash në gjithë vendin do deformojnë tregun e shërbimeve ligjore dhe parashikon se avokatët që do mbeten pa punë do dynden drejt Tiranës për të siguruar jetesën.